Çelet në Pogradec qendra shëndetësore verore e cila do të ofrojë shërbim 24 orë në 7 ditë javës duke qenë afër pushuesve gjatë gjithë sezonit turistik veror. Kjo qendër funksionon tashmë prej disa vitesh vetëm gjatë sezonit veror në Pogradec dhe është parë si mjaft efektive dhe nevojshme për pushuesit. Sipas drejtorit të kësaj qendre shëndetësore verore gjatë viteve të kaluara, kjo qendër ka qenë mjaft e frekuentuar nga turistët dhe vizitorët, duke shkuar në më shumë se 3000 vizita në sezon. Kjo qendër verore shëndetësore funksionon që ndatë 15 qeshorë deri në 31 gusht. Funksionon 24 orë, çdo ditë javës, jep shërbim ambulator për të gjitha grup moshat, gjithashtu trajtohen dhe jep ndihma e parë për çdo urgjencë që paraqitet. Ka patur një numër të lartë vizitash, çdo sezon veror, kanë shkuar diku tek 3000 ca vizita, me një mesatare mund të shkonte edhe 100 vizita në ditë. Trajtimi ambulator, do më thënë, mbulon matje tensionit, glicemit, injeksionet e ndryshme, manipulime dhe trajtimet e plagëve që mund të ndodhin. Dhe gjithashtu, hapja e kësaj qendre shëndetësore verore të ndihmon shumë në uljen e vizitave tek qendra shëndetësore Pogradecit, si dhe ulë urgjencat shëndetësore në urgjencën e spitalit të Pogradecit. Në këtë qendër do të ofrohet shërbim nga një personeli kualifikuar prej 2 mjekësh dhe 2 infermierësh. Ajo u çel që prej datës 15 qershor dhe do të vijojë të jetë hapur deri më 31 gusht.